Bashkia Shkodrës ka ndërhyrë në nyjet sanitare pasi në momentin që është zhvilluar reforma territoriale, që është transferuar komplet infrastruktura shkollave, ne kemi gjetë një gjendje të e amortizuar, nuk do të themi që ne jemi të kënaqur me gjendjen që sot është aty, por duhet ta theksoj që ne kemi ndërhyrë dhe ato janë brenda në funksion. Duhet të bëjmë dije se ditën e premte është bërë kërkesa nga drejtori i shkollës për bllokim në nyjet sanitare dhe ditën e premte punonjësit e bashkisë Shkodër kanë ardhur kanë bërë zhbllokimin dhe ato janë plotësisht në funksion. Gjithashtu para pak minutash morën konfirmimin dhe nga elektricistët, të cilët bën gjitha ndërhyrjet e nevojshme që mësimi të vazhdojë normalisht. Unë do të theksoja, e mirë kuptoj protestën e nxënësave dhe të prindërve, pasi e mira nuk ka fund, por të lësh fëmijët jashtë në këto temperatura, për mendimin tim nuk është diçka e duhur, pasi nëpërmjet dialogut dhe afateve ligjore që ne kemi, që gjithë duhet i respektojmë, janë disa kushtet të cilat edhe ne na kushtësojnë, ka probleme, pasi për shembull ne kemi premtuar ndërtimin e këndëve sportive dhe murit rrethues, po ashtu dhe gjelbërimin në oborrin në pjesën e parë të gjimnazit të cilin vazhdoj ta premtoj që do të jetë një shembull model për gjithë bashkinë e Shkodrës, jo vetëm për gurin e zi, por momentalisht nga bashkia e Shkodrës është bërë tenderi dhe një nga ofertuesit që ka marrë pjesë të tender është ankimuar pranë APP-s në Tiranë dhe ne do të zbatojmë ligjin, do të presim përgjigjen e APP-s dhe më pas do të lidhet kontrata dhe do të vazhdoj puna. Unë kuptoj se ne kemi thënë që do fillojë investimi shumë shpejt, por sot nuk varet nga ne, varet nga APP-ja në Tiranë.